Shoqata për kulturë dhe art Traditat e Tofe filloi implementimin e projektit Mbrojtja e Biodiversitetit të Florës dhe të Faunës në Malin Shar imperativ shoqëror. Veprimtaria e parë u realizua më 17 shtator në Shkollën e Mesme Ekonomike 8 shtatori në Tetov. Me këtë rast u mbaj tribuna për domosdoshmërinë e mbrojtjes së Florës dhe të Faunës në Malin Shar. Në këtë tribun morën pjesë nxënësit e shkollës si dhe mësimdhënësit. Kryetari i shoqatës Tradita Selam Sulejmani foli për rëndësinë e projektit dhe për fazat realizimit të tij në komunën e Tarcës, komunën e Tetovës dhe Bogovinës. Duke u bazuar në gjendjen e përshtatshme të florës, të faunës dhe të vegetacionit të Malit Qart, ai theksoi se implementimi me sukses i projektit të sipërpërmendur do ndikojë që institucionet kompetente të marrin masa përkatëse për mbrojtjen e tyre nga shkatrimi i mëtejshëm. Ndërkaq, profesora Gron Salhi, në cilësinë e ekspertit shkencor, theksoi se zona malore e Sharit shtrihet në pjesën perëndimore të Maqedonisë, midis Grykës së Kaçanikut në Verilindje, Luginës Radikës në Perëndim, Fushgropës së Pollogut në Lindje dhe Juglindje, kufirit shtetror me Kosovën dhe Republikën e Shqipërisë në Veri Perëndim, e Perëndim si dhe Luginës së Mavrovës në Jug. Brenda kufive të lartë përmendur, Vargëmalet e Sharit ka një gjatësi prej rreth 80 km dhe një gjerësi prej 10 deri 20 km. Te Maji i Diellit ato arrin një lartësi prej 2748 metra, kështu që janë Vargëmale më të larta të Maqedonisë së Veriut dhe një nga më të larta të nga dishulli të Ballkanik. Flora e Malit Shar është jashtëzakonisht e pasur. Të dhëna tregojnë se aty rriten rreth 2000 lloje bimësh vaskulare që përbëjnë më tepër së gjysmën e florës në gjithë Maqedoninë perëndimore. Pasuria e florës është rezultati orografisë komplekse, gjeologjisë, klimës dhe pozitës gjeografike të Malit Shar. Profesoresha Mireme Rushiti, e cila bën pjesë në ekipin kryesor të projektit, në këtë tribunë u fokusua te faktorët shkatrues të biodiversitetit në Malin Shar. Ajo theksoi se shkatrues kryesor të florës dhe të faunës janë kushtet klimatike dhe dore njeriut. Këtë çështje në Malin Shar merr edhe një peshë më të madhe për vetë faktin se politikat shtetërore për mbrojtjen e specieve të ralla nuk gjejnë zbatim të duhur. Ndotja e ujrave, ajrit, përdorimi intenziv i burimeve natyrore si përdorimi i tokës, zënja e tyre nga ndërtimet, hidrocentralet në përlumejt e Sharit, shfrytëzimi pa kriteri pyjeve, gjuetia dhe peshkimi kanë qenë dhe mbeten faktor kryesor për shkatrimin një pasurie që e posedon Mali Shar, theksoi profesoresha Mireme Rushiti. Në këtë veprimtari që zgjoi interesimin e nxënësve dhe të pjesëmarrësve të tjerë, u tha një zëri se biodiversiteti është jeta jonë dhe shkatrimi i tij rrezikon të ardhmen e njerëzimit. Në këtë fazë të projektit gjatë muajve tetor dhe nëntor 2024, shoqata Tradita do të mbajë edhe tribuna të tjera në institucionet arsimore në territorin e komunës së Tarcës dhe të komunës së Bogovinës.